krizat e përsëritura, humbjet, politikat fiskale, mungesa infrastrukturës, lobby importuesve dhe të tjerë faktorë që dekurajojnë investimet në ferma, kanë bërë që shumë fermerë të gjejnë mundësi të reja. Zhvendosja atyre nga zonat rurale në qytet apo jashtë vendit, ka të kurur numrin e bagëtive dhe tokave që ata kanë punuar për vitet të tëra. Importuesët janë më të fuqishëm nga prodhuesët financiarisht dhe potencialisht ata mbizotrojnë mbi prodhuesët tanë që janë jo të organizuar, të ndarë, të copëzuar dhe pa një mbështetje si që mund të kenë mbështetje importuesët në banka. Pas 2 vitesh stagnacion, trimujori i 3 dhe i 4 të 2023 ne kemi minus 0,4% në rendit produktit bujësor. Rase nuk do ndryshojnë këto politika që implementojnë sot, kemi politikët nga bura fiskale. Kur gjithë rajoni dhe Europa uli barën fiskale për fermerët, qeveria jonë shtoi 10% të vëshëm mbi inputet bujësore. Hoqi 6% kompensimi direkt për fermerët që i kalonte 100 milion euro në 2022-shin. Edhe i kalon vetëm 0,35% buxhetit të shtetit me politikat e kooperimit dhe me mos mbrojtjen e produktit vendës nga evazioni, nga invadimi i produkteve të rajonit që janë subvencionuara. Ne mas 10 vjetësh në marketet tona do të kemi vetëm produkt të rajonit.